Sogno il film in realtà. Po ju flisni gjuhën më të rëndësishme që është gjuha e trupit dhe gjuha e baletit së bashku. Në vend të dytë, Agnesa Futhaj dhe Simone me 24 pikë. Është një semi punë që kemi bërë, që kemi ushtruar pa fund çdo ditë me Simonën, edhe besoj që kjo ka qenë rezultati i punës tonë. Dhe jo not chat. Për mua qa-qa-qaja ka qenë shumë e vështirë. E difficile per te. Është vështirë se të rëshmë të më shpejtë, dhe që të në vizje duhet më të e më të kam pasur ashtë shumë vendin një gjithë trupin, të koka, të qafa, sa që për një moment kam menduar që onë nuk do adi të vazhdoj këtë këtë Pinocchio. Dio Pinocchio. I ka fituar karakteristika të qa-qa-qa. Comincia a fare il suo corpo. Ha finito di dire in maniera che io ogni maldo mi hanno tenuto in mano. Se c'è che attuare c'è te che fanno il tuo partnere e hai c'è balzin. Se si attiene la kerbalzin, ashtë që qa-qa-qaja ashtë shumë e shpejt. Ka levizje shumë teksuara dhe shumë shpejta. Është një vajzë që, por kur kërcenë dhe më të shumë totalisht, ajsa nuk duket majë.